Shkrimtari erin nga Shkupi Lira Bojku vlerëson se letërsia shqiptare në vend po ecë me hapat ngadalt për të sigurt. Sipas saj, duhet të zhvillohen debate ku do të flitet më shumë për letërsinë. Kritika letrare të jetë më aktive, të botohen vepra me të gjitha zhanret, si dhe të kushtohet rëndësi letërsisë për fëmijë. Të kemi edhe kritika për vepra që dalin, sikur nuk ekziston një filter i mirë fillt i gjithë veprave që botohen. Nga ana tjetër, do kisha dashur që të bëhet një farë ndjekje edhe e asaj se sa botohen, do me thëmë, vepra nga zhanre të ndryshme, se kryesisht, kone fundit, jemi të vedishëm se më shumë hasim vepra me poezi. Pikërisht për letërsinë shqiptare në Maqedoni, profesori universitar Fatmir Sulejmani bëri prezantimin e krijimtarisë letrare shqipe ndër vite në kuadër të 70 vjetorit të bibliotekës Shën Klimenti i Ohrit. Ai përshkoi historinë e letërsisë shqipe duke filluar nga Meshari i Gjon Buzukut dhe periudhat e tjera gjatë historisë, ndërsa në fund lavdëroi punën e krijuesve të rinj. Po kaloi të tre poetë që aktualisht i konsideroi ndër krijuesit më të mirë në shkallë kombi. Është fjala për Lindit Ahmetin, Saladin Saliun dhe Lulzim Hazirin, që si pas studiusve janë të denjë për të përfaqësuar poezinë shqipe në cilindo gjuhë të botës. Prezantimi letërsisë shqipe ndër vite u bën në hapësirat e bibliotekës Shën Klimenti i Ohrit, ku për nder të 70 vjetorit të kësaj biblioteke u prezantuan krijimtarit letrare nga mbar bota, duke filluar nga krijimtaria kineze dhe për të përmbyllur ciklin e prezantimeve me krijimtarin shqipe.